E papritur, Big Brother VIP rikthehet përsëri këtë muaj, ja surpriza që ka përgatitur produksioni. Big Brother VIP Albania që në edicionin e tij të parë pati një sukses duke shënuar rekorde në shikueshmëri. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Kaq mjaftoi që stafi i këtij emisioni, ende pa kaluar pak muaj nga mbyllja e sezonit të tij të parë, të nis planet për vazhdimin dhe të përcaktoi kohën e rikthimit në televizion. Lajmi për rikthimin e emisionit u bë i njohur për publikun nga vetë moderatori e programit Arbana Osmani, e cila tregoi se nisja e sezonit të dytë do të jetë në fillim të vitit 2023. Gjithashtu stafi ka vendosur që të transmetojë disa fragmente të shkëputura gjatë prapaskenave të 4 muajve në formën e një dokumentari. Dokumentari është përgatitur nga regjizori Eduard Grishaj dhe përmban rrëfimet të banorëve në dhomën e rrëfimit, diskutimet e organizatorëve, rregullat, dënimet e vendosura, madje edhe disa sekrete të cilat nuk janë publikuar asnjëherë gjatë transmetimit live. Pritet që ky dokumentar të transmetohet përgjatë këtij muaji, ende nuk është konfirmuar një datë nisje për të nga produksioni. Pas përfundimit të Big Brother VIP Albania, produksioni i emisionit morën disa pushime për të relaksuar nga lodhja e madhe që kaluam prej muajit shtator.